një glasër, ta themi më populore, pra të një shpendit të infektuar, të egër, por të infektuar. Dhe ne jemi një zonë ku jemi shumë të pasur me lumenj, laguna, liqene, pra kemi një habitat shumë të favorshëm për shpendet shtektar, sepse janë pikrisht këta shpendet shtektar të ujrave që transmetojnë smundjen. Edhe rasti mëzezit që flasim, në mëzez ka një liqen të vogël, që është liqeni mëzezit. Pra, dhe aty mund të ketë qelluar që shpend të egër mund të kenë qëndruar pranë liqenit, pra ta kenë përdorë si një vend pushim, dhe në këtë formë kanë kontaminuar ambientin dhe praktikisht shpendet e oborëve, sepse kemi të bëjmë me rastin një ferme shpendesh oborë, në praktikën e mbështimit Shqipëri janë të lira, pra lihen të lira dhe ato mund të kenë rënë kontakt me ambientin e kontaminuar ose edhe drejt për drejt me shpendin e egër, se askush nuk e di se si mund. Në rast fermën që kemi, se kemi me shpend të lirë, kemi me shpend të cilët qëndrojnë brenda një zone të mbrojtur. Këta shpend janë shpend oborri, pra. Shpend oborri. Shpend oborri, po shpendet e oborri edhe në Shqipëri nuk është se mbajnë në një kotec mbyllur gjithë ditën, pra, ato lëshohen, kullosin gjatë ditës, pra kanë mundësi për të rënë kontakt, nuk është se janë të mbyllura. Po sa shpend ka kjo vatër? Se tani edhe kjo mbetet për të diskutuar. Nuk besoj që ka shumë, nuk e kam qartë shifrën se nuk është bërë publike, por nuk në përgjithësi fermat shqiptare nuk shkojnë më shumë se 30-40 shpend, pra. Janë për disa vatra, edhe në Dajti. Jo. Në Dajt ka qenë vatra e Surrelit, ka mbi 3 vjet vatra e Dajtit, pra. Që është mbyllur. Po që pat një vatër në Surrel, pikrisht prap liqeni i ujmbletësit të Surrelit, ishte shumë afër. Por në përgjithësi fermat e oborëve në Shqipëri nuk janë fermat më dhaja. Pra, kemi ferma që mbashtojnë 30-40, pra pak shpend, cilat janë për konsum vetjak ose dhe për të shit në i veza ose në i pull në tregjet lokale. Pra, nuk kemi fermat të nivelit të lartë të prodhimit. Përgjithësi fermat e më dhaja janë me kushte biosigurie shumë më të më dhaja, pra nuk mund të shkoj, apo kontakti me to është më i vështirë, por jo i pa mundur, sepse ne kemi pas eksperienca që nga ka ndodhë, por jo vetëm ne, po dhe në vënde shumë më të zhvilluara në veritë e Europës, kemi shpërthime në fermat më dha. Jo, dakord, me gjitha të, qëfar ndodhë? Ndodhë që ne duam apo nuk duam, kryesisht shkojmë të ka i fermeri cili e ka pulën e shtëpis. Po pra. Edhe sepse ne i besojmë ati që ka pulën e shtëpi, den që a i e rritë më mirë se sa i që ka fermën, etj. Dhe nëse muaj më thot, pra unë e shoj një pulë që është e therur, unë nuk e daloj nëse ajo ka patur hëpes në një. E dalon, sepse praktikisht nuk është një pulë si që e mësuar gjithmonë të blesh, të ti e shef me sy pulën, kur e blen të ngordhur, praktikisht pulja ka hemoragji, po ka hemoragji në trup, pra pulla, njolla, dzeza që ti i shef me sy, se ti e konsumator, ti nuk blen një gjë që nuk të duket e mirë. Përgjësi, si do mos anvisat, nuk besoj që e bën pazarin vetë. Jo, vetë e bën pazarin. Në rastin që e bën. Se duhet të di se sa shkojnë çmimet. A, mirë, ke problem ti. Jo, duhet 5 në 1 shi, që infekton dhe njerëzit. Kjo është e vetë. Si infekton njerëzit? Me prekje. Po e prekje për një pull që është me 5 në 1. Po unë kam qenë një. Nuk është e thënë që i kalon me prekje. Pra, në përgjësi, rastet që kanë ndodhë kanë qenë persona që kanë kontakt të ngushtë me shpendët për gjatë mbështimit. Për shembull, nëse unë shkenjë, me prekje është e pamundur dhe me konsum ushqimor është nuk ka evidencë mjaftueshme shkencore për ta provuar që dhe sikur ta marrësh një shpend të infektuar dhe ta konsumosh, ti të infektohesh nga ky shpend. Pra nuk ka evidencë shkencore për këtë. Personat që janë smurë kryesisht kanë qenë. Ti je dakord, profesor? Po dakord, nuk dakord, unë flas kam opinionin. Jo, shumë mirë, unë e dua, edhe i dua me ndimet. Unë kam argumentat e mija, profesorë, sigurisht. Me gjitha të ta mbaroj konceptin. Personat që njihen deri më sot të smurë me grip shpendesh, kanë qenë në përgjithësi persona që kanë mbashtuar shpend dhe kanë qenë në densitetet larta. Dhe duke qenë që flasim që është grip, është një virus respirator, pra e marrin përmes frymarrjes, nuk e marrin përmes rrugës së. Mishit, nuk e, jo tash. Se aparatit digestiv, pra, dhe në këtë formë, ata persona kanë qenë aq shumë në kontakt, sa kanë arrit të infektohen për shkak të densitetit të sasisë së grimcave virale të përthithura. E qartë. Që do të thotë, është e pa mundur që ta marrësh me prekje vetëm. E kuptoj. Tashin nëse ke dorën e qare dhe bjen kontakt, etj., këto janë probabilitete pastaj që nuk i llogarisim, por rrugët e transmitimit kryesore, sepse smundjet kanë rrugët e tyre,